Shumica e partive politike në Austri kanë mbajtur tubimet e fundit elektorale në prag të zgjedhjeve parlamentare të së dielës. Sondazhet tregojnë se partia e lirisë nga ekstremi djathtë, udhëhequr nga Herbert Kickl, pritet të marrë mbi 28% të votave në ato që mund të jetë fitoria e saj e parë. Ata kanë bërë fushat me platformën Austria e para, por nëse partia nuk siguron shumicën e duhur, gjetja e partnerve të koalicionit mund të rezultoj e vështirë. E dyta në sondazhe renditet partia populore austriake e tipit konservatore udhëhequr nga kancelari në detyr Karl Nehammer. Gjatë fushatës ai e përjashtoi mundësinë e një koalicioni me partinë e lirisë dhe u kërkoj qytetarve votën për të penguar që ekstremistët të vinë në pushtet. Partia Social-Demokrate e drejtuar nga Andreas Babler, renditet e treta dhe pritet të marrë 20% të votave. Lista e 5 partive që synojnë të jenë më të votuarët, mbyllet me liberalët e partisë Neos dhe të gjelbrit.